Tik-tak. Përshëndetje, unë jam Sildi Qalliu, kjo është intervista ime 6 sekonda për Prive. A flen me apo pa rroba? Varet si është koha. Kush është qika e zemrës tënde? Ajo. Ëndra e parealizuar. Ëndrat e paralizuar e realizojnë natën duke pa ëndra, kesh ide. Atë ka marrë madhë me bo bashkëpunim tjetër me Sinanin. Tani thjesht du të eci vetëm edhe të shofë karjerën time vetëm. Çka kishe ndryshu tek vetja? Besoj këtë du të më thonë njerëzit. Kujt i thua më duaj si unë të dua ty? Asaj pra e tha mirë. A ju kam bërë dhurata me shkujt? Po për ditë lindje po. Po ti ishit famër, a do të ashuroheshe të Seldi? Nuk di se s'kam qene e. Stili në veshje që pëlqeni? Si që shqip një flok pa rrugullu, mjekra, pantallona, bluzë thjesht. Cili është momenti më me fat në jetën tuaj? I asaj. Personi fundi që ju ka puth? Ajo pra, lamje. Cila është shqiptarja më e pashme? Pëlqen Rita Ora, pëlqen. A do të kishit flajt me ndokënd për shkak të karrierës? Mendoj që nuk është zgjidhje. Tik-tak, tik-tak, tik-tak.